Pas zgjedhjes në kryet i qeverisë, kryeministri grek Mitsotakis po synon të tërheqë në vend investimet të huaja duke kryer disa manovra ekonomike, një prej të cileve është ajo që njihet me emrin e lehtësisë fiskale për të ardhurit. Ata që vendosin të transferojnë vendbanimet e tyre tatimore në territorin grek, duke investuar të paktën gjysmë milioni euro në vend, do t'i ofrohet një favor për shumën 100.000 euro, nuk do të ketë asnjë tarifë tatimore. Ata njerëz me pasuri të madhe që duan të investojnë, shpjegoi zëvendës ministri i financave, tashmë kanë në Greqi favore fiskale. Ajo që na intereson ne janë individet e pasur që mund të investojnë në Greqi dhe mundësisht të jetojnë këtu. Qeveria greke ka një volum të madh projektesh që presin investime, nga të voglat e deri ato gigantet, nga sektori pasurive të patundshme e deri te kompanitë e mëdha. Programi ekonomik për të ardhurit, për të cilën qeveria Mitsotakis ka thënë se është frymzuar nga operacioni i ngjashëm i nisur nga Roma zyrtare në vitin 2017, është histori e vjetër për shumë vende europiane. Për momentin, ky program është aktiv në Mbretërinë e Bashkuar, Irlandë, Maltë, Itali dhe Kipro, secila prej të cilave po përpiqet të tërheq individ që i përkasin asaj që kritikët e quajnë klasa e mesme e ultra të pasurve. Sipas komentuesve më kritik, sidoqoftë programet e këtij lloji rrezikojnë prishjen e kontratës sociale në Europë. Taksa mbi të ardhurat është në të vërtet burimi më i qëndrueshëm i të ardhurave publike në shtetet europiane, por kur ato reduktohen, si në rastin e mësipërm, shërbimet publike siç janë shkollat, spitalet dhe infrastruktura ka të ngjarë të preken seriozisht.